Gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë u testuan 212 persona të dyshuar me COVID-19, nga të cilët 10 janë konfirmuar pozitiv. Mes 10 të prekurve, 9 janë në Tiranë dhe 1 rast i ri në Shkodër. Fatmirësisht nuk kemi raste të reja në Vatrën e Nxehtë të Krujës, nga Fasonerit dhe në Burgun 313 në Tiranë, ku në ditët e fundit ka pasur disa raste. Sot u shënuan 4 raste më pak se dje, që ishin 14. Gjatë 24 orëve të fundit 12 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të shëruarve, duke çuar totalin e të shëruarve nga COVID-19 në 422 ose 57.3% e totalit të prekurve. Përqindja e të shëruarve është më e lartë se të infektuarve aktiv. Kjo tendencë tashmë vazhdon të jetë e qëndrueshme prej disa ditësh. Në dy spitalet COVID aktualisht po marrin shërbim 34 pacientë. Sot ju informojmë se në shërbimin infektiv janë të shtruar 29 pacientë. 7 për të cilve janë në terapi intensive, ku një pacient është intubuar. Në spitalin COVID-2, Shefqet Ndroqi, janë 5 pacientë shtruar, për të cilve vetëm 2 janë në terapi intensive dhe një pacient është intubuar. Një i burgosur i prekur me COVID-19 është dërguar me ambulancë në spitalin infektiv në Qysotë. Burime për Raport TV bëjnë me dije se i burgosur i është transportuar nga spitali i Burgut drejt infektivit për të bërë një skaner dhe më pas është dërguar sërish në spitalin e Burgut. Rasti vetëm pozitiv që është shënuar sot në Shkodër lidhet me një grua banuese në lagjen Kiras. Dyshohet se mund të jetë infektuar nga rastet e mëparshme, megjithatë vijon hetimi epidemiologjik. Një lajm i mirë na vjen nga Kruja, një nga vatrat më të rrezikshme të dy javëve të fundit. Një 70 vjeçari ka dalë të fitojë betejën me COVID-19 pas 4 javësh në terapi intensive. Ai ka lënë ditën e sot me spitalin duke u kthyer në shtëpi më i fortë se kurrë. Lajmin e ka dhënë ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, e cila mes të tjerave thekson se deri më tani 30 pacientë që kanë qenë në terapi intensive janë shëruar. Zëvendës ministrja e Shëndetësisë Mira Rakacolli theksoi se është domosdoshme që të vazhdojë distancimin fizik dhe nëse mbas 2 javë do të kemi rritje të rasteve me COVID, rrezikon që të kthehemi mbrapa. Distancimi fizik është i domosdoshëm të vazhdojë që të ruhet. Hapja e masave, do të vlerësimi se sa efikase kanë qenë masat e distancimit fizik, do të duket mbas 2 javësh. Mbas 2 javësh, nëse nga mos respektimi masave distancimit fizik do të kemi rritje rastesh, ka mundësi që të kthehemi edhe mbrapa. E pyetur nga Raport TV për përfundimin e afatit për spitalin e ri Karantinë Autostrad, Rakacolli tha se në bazë të skanereve është parashikuar që me mbushjen e kapaciteteve në spitalin COVID-1 dhe 2, atëherë do të vijë në funksion spitalet COVID-3 dhe 4.